E për të folur më shumë se si qytetarët shqiptarë dhe kryesisht të rinj përdorin teknologjinë për të gjetur punë, siç është edhe rasti i platformës LinkedIn e dedikuar për profesionistët, kam në studio zotin Tomi Kalanxhi, ekspert për teknologjinë. Mirëseerdhe zoti Kalanxhi. Mirësegjeta. Sa e përdorin teknologjinë shqiptarët për të gjetur punë? Shqiptarët kanë qenë në vitin 2005, unë vajmon që në punën time të parë, kur e kam gjetur, gjithmonë ka qenë online, do më thënë, që nga vitin 2006-2007, ka qenë gjithë online, ka qenë këto platformat e fillimit të Shqipërisë, më pas, mas 2010-ës shqiptarët e ka njohur LinkedIn, por që vazhdojnë gjithë rinë të online duke, janë duke punuar momentarisht. LinkedIn është një platformat kur tje duke punuar, por një nga gjërat më të rëndësishme që rinë janë duke punuar tani janë freelance. Sajtet ndryshme si freelance.com, Upwork, edhe shumë platforma tjera, janë portale shumë mira që rinë kanë gjetur shumë punë të mira në çdo cep të kontinentit. Kështu që LinkedIn është vetëm maja e icebergut të këtyre portaleve. Por kjo është e pike për të rinjtë, të cilët normalisht janë më të updatuar me teknologjinë, e kanë më të thjeshtë aksesimin e saj, apo është edhe për moshat e tjera? Çfarë ndodh për moshat e mesme, të cilët duan të gjejnë punë, aksesojnë apo kanë ato format klasike të kërkuarit punë me të njohur apo edhe me aplikime? Shiko, kur flasim për aplikime online, ne mendojmë se është vetëm për IT-n, patjetër që online ti mund të gjesh çdo lloj pune. Duke filluar që edhe nga përkthyesi, do të thonë ti dy gjuhë, di frëngjisht ose di anglisht dhe mund të ndihmosh një kompani franceze që do të kthejë kontentin e saj në gjuhën angleze ose do të hyjë në tregje të ndryshme. Do të prodhojë materialet e saj për social media anglisht që ti postoj në social media ndryshme në Facebook, në Instagram etj. Por ose edhe gazetarët që prodhojnë artikuj PR etj. Për portale ndryshme. Domethënë, patjetër që mosha është relativisht e re. Kur them relativisht e re, jemi ne millennials dhe rishtazi Gen Z-t, por që është shumë e thjeshtë. Domethënë, e gjithë pagesa procesi ndodh online. Klienti është që gjithkohës online që t'jep kërkesën, pasi ti mbaron punën tënde të kalon pagesa me bankë, dhe fatmirësisht për këtë gjëra nuk ka as TVSH për punët që janë outsourcing, sepse quhen outsourcing, dhe sepse ti importon, eksporton dietën e jashtë, tek këtu është nuk ka TVSH dhe taksa të tjera, plus dhe një nga gjërat pozitive që është fakti që të rinjtë që kanë sot një NIP deri në 140 milion, ekspertët profesionistët e rinj nuk paguajnë taksa. Nga taksat. Dhe kjo është një gjë shumë pozitive, por i ka shtyrë goxha të rinj që edhe ti deklarojnë këto të ardhurat e tyre që deri dje kur kjo shifër ishte shumë e hulët, ata nuk ishte deklaron. Pra në një farë mënyrë formalizohen, nuk është problem pjesa e formalizimit. Dhe e mira është që ti mundësi për të punësuar gjë në të gjithë botën, pavarësisht se ku ndodhet biznesi i cili ty të punson apo ka nevojë për shërbimin tënd, ti nga shtëpia apo nga zyra apo nga kafja me një laptop mund të punosh. Ju po ta vini re tani edhe në 10 vitet e ardhshme, do shikoni sa më shumë të rinj. Në Tiranë janë hapur edhe shumë gjëra fancy, ti quajnë thonjza, si punë co-working spaces, që janë shumë të rinj bashkë, që ndajnë një hapësirë të përbashkët, duke paguar një fi mujore. Ata janë profesionistë të lirë, që nuk paguajnë fi në një qeraje, një zyre të madhe, por paguajnë fi në një tavoline, dhe ata punojnë në çdo lloj cepe të planetit. Këto lloj vende është momentalisht në Tiranë, kanë filluar të hapen. Duke i dhënë mundësi të rinjve që edhe të socializohen, se ndonjëherë kjo punë i asocializon njerëzit, duke i bërë më të vetmuar, por edhe i bashkon në këtë rast për të krijuar një network. Sot Shqipëri ka shumë të rinj që punojnë për Google, për AstraZeneca, e shumë kompani tjera, duke filluar që nga Australia dhe deri në Kore të Jugut, Japoni, Amerikë zbët fjalë, domethënë patjetër që po, Europë po. Kështu që, domethënë, vetëm imagjinata është limit tashmë për të rinj dhe patjetër që duhet të prirën drejt teknologjive të reja. Kjo është një tendencë e cila po ndodh edhe në vendet e tjera dhe a ka ndikuar dhe pandemia në këtë drejtim për të përshpejtuar procesin e digitalizimit dhe teknologjisë. Patjetër që ka ndryshuar edhe pandemia, por sektori i ICT-s gjithmonë është preludi i asaj çfarë do ndodhi në gjithë profesionet e tjera. Domethënë, kjo që po ndodh tani me ICT-n që njerëzit janë të lirë, mos shkojnë në punë të orarshe, të shkojnë vetëm një herë në zyrë në javë ose dy herë në javë, të punojnë nga shtëpia, të jenë nomad digital, që të paguhen
nga një shtet tjetër dhe një vit të jetoj në Estoni, një vit jetoj në Berlin, një vit jetoj në Lisbon dhe e gjithë bota bashkë me teknologjinë do të transformojë gjitha njerëzit në qytetarë të botës dhe jo më njerëz lokal të disa vendeve. Plus se sot ka shumë shtete në botë dhe Tirana ka fillu disa hapa, por ka shumë shtete në botë që promovojnë nomadët digital. Një nga shtetet që është e gjitha e digitalizuar është Estonia. Estonia thotë që e nësishme që ti të kesh të ardhur ambi 3500 euro në muaj nga që do të shteti botës dhe ne t'japim leje qëndrimi që ti t'jetosh në Estoni. Dhe këtë gjë, këtë prioritet, po e hapin gjithë shtetet e Europës, por edhe Tirana ka filluar rrisasi, që t'japim mundësi njerëzve që nuk kam rëndësi location, e nësishme që në Tiran vin trin, t'arxhën para në Tiran nga që do të shtetit botës, dhe normali që edhe biznesi do marrë frymë, sepse këto para që ata fillojnë jargjojnë në bizneset lokale. Zoj Kalanxhej, pikërisht kjo prirje, mund të themi që është tani e lokalizuar, pra janë të paktë ata të rinj të cilët ka një prirje të tillë apo po bëhet më masive, sepse një perceptim të përgjithshëm, ajo që ne mendojmë shpeshherë është që shqiptarët dhe kryesisht rinjt rrjetet sociale, siç mund të jetë Facebook, Instagram, i përdorin kryesisht për argëtim, por realisht çfarë ndodh? Përdoren dhe për punë apo dhe për biznes? Shiko, rrjetet sociale gjithmonë mbeten rrjetet sociale, platformat ku njerëzit fitojnë para, patjetër që ka thënë që fitojnë para edhe në TikTok, domethënë nuk e më njënoj këtë gjë, por që rjeti është totalisht i gjërë për të social medias. Ne shojmë të rinjë, po të rinjë janë gogja inovativ, sepse mësojnë teknologjit e reja, tani një trend është në game development, dhe më thënë në zhvillimin e lojrave, dhe ku flasim për zhvillimin e lojrave, flasim edhe për disa gjëra tjera, që është metaverse, është NFTs që janë non-fungible tokens që hynë në cryptocurrency, por që sa më shumë hapet kjo gjëja, aq më shumë shtojnë oportunitetet për çdo të ri që hynë tregun e punës. Dhe tani të rinjt, unë jam çdo ditë në teren me të rinjt dhe shoh të rinjt që ditë përqasen këtyre teknologjive të reja, por që ata janë shumë të hapur, domethënë edhe trin tani nuk e kanë by default që duhet bëjnë patjetër një universitet, po jam më shumë prior mësoj një teknologji të re, si në rastin e game development, u njoh shumë trin që kanë lënë, kanë mbaruar gjimnazin, s'kan bërë as universitet dhe bëjnë self education. Sepse në këto lloj kompanish nuk të pyet njerëz se çfarë universiteti ke mbaruar apo e rëndësishme që ti ditë bësh punën, ti jepen 2-3 taske që ti bën remote edhe nga shtëpia dhe pastaj e gjithë puna jote është totalisht nga shtëpia ose nga do të duash ti. Qartë, Zoj Kalanxhej, vendimi i fundit i qeverisë për të kaluar të gjitha shërbimet online, a do ndikojë në nxitjen e përdorimit të teknologjisë në Shqipëri dhe nënkuptoj në masë të gjërë, jo vetëm tek të rinjtë. Kjo duke pasur parasysh edhe vlerësimin e raporteve të fundit ndërkombëtare ku evidentohet se problematik në Shqipëri është fakti se shqiptarët e përdorin shumë pak teknologjinë krahasuar me vendet e tjera të rajonit. Është bërë një takim i rëndësishëm mes ditën e sotme me kryeministrin Rama dhe shoqatës së bankave, edhe Bankës së Shqipërisë pikërisht për të anoncuar këtë fakt që tani shërbimet online ndështërin dhe sistemin e transportit, do meren edhe në sistemin bankar dhe çdo gjë elektronikisht si në Ilbenia. Shko, ndonjëherë që ne kemi ardhur deri në këtë pikë që shqiptarët janë pak përtac ose ti quaj pak zot i quaj analfabet digital, po që janë pak përtac në digital, është faji në rastin konkret të bankave që kanë hecur me hapa shumë të ngadalta për digitalizimin e shërbimeve, për integrimin e këtyre nëpër e-commerce-a. Nuk i ka dhënë shkas njerëzve që ti të paguash diçka, që është më mirë të paguash diçka me kartë sesa ta paguash me cash. Do të thënë, në momentin që për dikë është edhe për biznesin, është më ka më shumë benefite kur paguan cash sesa kur paguan me bankë, por çfarë duhet paguani më njerëzit me kartë ose në rastin e qeverisë. Hapi më pëlqeu që hapi ishte decisiv, domethënë tha kjo është zgjidhja, kjo është alternativa dhe nuk ka alternativë tjetër, sepse nëse njerëzit do i jepeshin alternativa për të bërë një shërbim digital, për të marrë këtë shërbim, gjithmonë njerëzit tentojnë të zgjidhin rrugën më të shkurtër ose një rrugën që është pa stres, kanë më shumë dëshirën për të marrë një stres duke ndërtuar në radhë sesa duke mësuar një teknologji të re. Por që për mua personalisht ishte një hap shumë pozitiv fakti i digitalizimit të shërbimit qeveritare. Çfarë masash mund të merren tjetër për të nxirtur përdorimin e teknologjisë në Shqipëri, sepse blen theksohet përveç dëshirës ka dhe problematika. Interneti mungon në shumë zona. Mosha e vjetër ka vështirësi për ta përdorur, për ta aksesuar. Pra le të themi dhe gjithë ky proces do të ketë disa kosto. E moshës vjetër, sepse për këtë moshën e vjetër ne s'po kemi votim elektronik. Kur duheshe për të mësuar një diçka, u mësua. Si në rastin kur
kjo mosh merte lejet nga Ilbenia për në gjithë pandemis, që generoheshin mbi 450.000 a 500.000 leje çdo ditë. Dhe kur arrit kjo gjë, ne gjithmonë tentojmë të gjejmë problemin te 0.01%, dhe më thënë, më shumë vlenë këtë 0.01% që si në rastin e votimit elektronik që zdoj njët gishti edhe votimit elektronik, por që ne nuk mund të, ne duhet të japim drejtim shumicës, dhe më thënë, qofse mbi 90%, mbi 95% e njëzve e vlerësojnë këtë gjë, ne nuk mund të varemi te 0.01% që për mos digitalizuar shërbimet. Çfarë masa është të tjera shtesë mund të merrem për të avancuar me sistemin? Dhe një uragan i madh që pritet vi është që ne në momentin që të hym në Bashkimin Evropian, inshallah sa më afër të ditë, biznesi shqiptar aty do e kuptojnë që kompetitori nuk është më lokal, por është global. Si në rastin konkret, nëse ne do hym në EU, do vinë gigantë si punë Stripe, do vinë gigantë si punë Amazon dhe këto kompanitë e retailit nuk do kenë më këtë vlerën që kanë tani që askush zblen do të mbi 22 euro. Kështu që sa më shumë ne të afrohemi drejt EU-s dhe të hiqen kufit, aq më shumë do kompanitë dhe bankat shqiptare do kuptojnë që kompetitori nuk është më lokal, por është global. Do të kalojmë, falenderoj që ishit në Business News.